Çadrizmi mi është një metodë që përshkatron Shqipërinë, kështu u shpreh kreu i Libra Ben Blushi për protestën e PD-s. Teksa hoqi paralelizma me grevën e Partisë Socialiste, Blushi u shpreh se kjo protestë bëhet vetëm për të shpëtuar karrierën e Bashës e jo për të mirën e vendit, si në 2009-ën për karrigen e Ramës. Kryeministri Rama e ka cilësuar gjën më hipokrite krahasimin mes dy çadrave. Shtyrë metodë pune, çadrizmi. Po çfarë çadrizmi? Ta dinë shqiptarët. Çadrizmi është një metodë për ta shkatruar Shqipërinë me ngadalë. Dua të shpjegoj sot, në fakt, kush janë gjashmërit mes dy çadrave. Asajt vitit 2010, edhe kësaj që kemi sot në vitin 2017. Atëherë ishte në rrezik karriera e Edi Ramës në vitin 2010. Sot është rrezik karriera e Lulzim Bashës. Në panik, se është duke humbur zgjedhjet. Çadra e Sali Berishës është shumë e vogël për të mbajtur aty gjithë popullin e Shqipërisë që do të rrezojë këtë qeveri. Unë, natyrisht, jam kundër kthimit Saliu në pushtet. Jam kundër kthimit Sali Berishës në pushtet, siç jam çdo ditë për rrëzimin e kësaj qeverie. Nuk ka gjë më hipokrite dhe më të gënjeshtër se sa të bësh krahasim midis nesh dhe këtyre. Ne kërkonim tavolin për të hetuar ky parlament. Një proces zgjedhor ku ne kishim të gjitha arsyet. Të dyja protestat deputeti Blushi i lidhi me integrimin e Shqipërisë, atëherë me bllokimin e tre ligjeve dhe sot me vettingun. Kriza jon mund të shkojë 3, 4, 5 vjet, mund të jetë krizë kronike apo ciklike. Unë nuk besoj megjithatë që Partia Demokratike do ta mbajë fjalën. Po e zëm se e mban. Këto pra do ishin pasojat. Këto do ishin pasojat. Integrimi i Shqipërisë do bllokohej për paktën gjysmë dekade. Krahasimi me tre ligjet është një krahasim idiot. Për një arsye shumë thjesht. Sepse me tre ligje, pa tre ligje, Shqipëria nuk e merrte statusin e vendit kandidat, siç nuk e mori. Blushi ka tumbuar edhe LSI-n, duke cilësuar si paterist të PS-së e PD-s. Ditën është në qeveri e natën në çadër për të protestuar, tha Blushi për LSI-n. Asnjëra nga dyja nuk vjen dot pushtet me këmbët e veta. E pra ne kërkojnë paterist e LSI-s. Shikoni pra, sa qesharake ishte edhe mbetet kjo çadër. Por paterica, si gjitha paterisat, e keni parasysh, ka një zakon. Ajo përdoret edhe kur pronari vdes. Edhe sot, paterica LSI-s është natën me protestën, ditën kundër protestës. Natën që është protestues në çadër, ditën është kundër çadrës.